Ali Krasniqi kallzoi ke, shkon musafir te njoni. E kur shkon musafir aty, tha i qitke çaj, tha tu rrit nera, qitke kafe tu rrit nera, dhe dha bukë tu rrit nera. Tha ti jaran he, pse s'po më thunë Zoti dha bereqet po tu rrit nera. Tha vallai po tham se bereqet paska sjell Zoti boll, a nerë s'paske hiç, e ishalla Zoti ta shton nerën. E na në Kosovë pasuni kemi bo boll, Po ishalla Zoti na shton nerë se nerën e kemi zvoglu. Nuk ka respekt ndaj babës, s'ka respekt ndaj nënës që ka mojt 9 vjet, 9 muaj në bark fëmijën e ka mojt. S'ka respekt ndaj vllavit. Nuk kemi vleftë njëri me tjetrin. Ju që jeni të lartë, ju du më doni. A ju në vend juve e dini, edhe unë në vend tem e di, respekt nuk kem te njëri tjetri. Pse? Kem xhelozi. Edhe burrni s'ka, ner s'ka, besë s'ka. Këtu ne kemi lyp kryp, kemi lyp zejtin, sheqer te kojshia. Po kemi lyp edhe me nimu me bo në lufta. E tash ma u jenë kry, mas luftës mos ka. Vallai, ma fort kongë veç atdhetare, se kongë të pesta të flliqta nuk rujnë. Nuk tem ju. Se përshe as fotografi s'kum lënë. Se aty ku të nejsh haramu e pos fotografi. E fotografi s'ka. Edhe kongë këtu me ngu kongë të këqija keq. Kongë kënuhen kongë arshikie. Kongë arshikie o kongë Ali Krasniqi, çfarë dush kongë ta hjesheke. Ai tashtu, tash e kam Sali Bajramin, edhe mu sërticën e ka, halo ka. Po Alia u konë tjetër sen. Ata të parta, e të part, u konë Salihi Ferizi. Ferizi u konë vllavi Alis. Ai u konë ma vjetër vlla, Alia vllon. E, unë ka jam shkon me babgjyshin të me Bafti Delin, edhe të mi Gjalil ka nejtë shumë ata. Baci Salih, a me shpirt, po the ke Bafti, që ma maliqe, hajde këtu maliq. Në prehen mojti Baci Salih. Ferizi u konë, edhe i njeri mirë dhe fetar u konë, po dhe të së më dojshin mu përgjysë, ai së më ka morë prehen e Baci Salih, gjithë prehen kum nejtën. Baci Salih e kum post numër një. Bacin Riza e kum desht fort, për një edhe Baci Salih e ka pranu. Riza Blasko. Po, pak i zgat ke kontë. E të një mi zgat shumë reshatet, edhe xhemati nuk e dojnë hoxhën shumë. Dhe vallaj na zgatën. E Baci Salih u konë, artist u konë, as e mos linë kurrë. E tash, tash unë ja bajnë se është një i Turjakës, Sali Bajrami, baba i tij Bajram, babgjyshi i tij Xhelir Islami. Ai u konë para Baci Salih. Baci Salih dhe Ferizi ja kanë qitë kongën Xhelir Islamit. Sot do konga, që e kanë knu që ai u konë shaher. Edhe me sharki edhe kështu u konë shaher. E tash e kam nipin e tij Salihin që edhe emnin e ka këtu Sali Bajrami, Bajram Boja Ali Krasniqi. E këtë Salihin e kam të parin. Vinë Rifat Daga, vinë tuli këngëtari këtu. E u shkon një, është i fesë krishtere, Valentin Loti. U konë edhe ai këtu ka kënu të unë. E i me knaqë me ta, ke edhe një huët këtu, i me knaqë. Ndasi fetare, shqiptarët nuk kemi pas as kemi. Kohët e Enver Hoxhës ishin konë. A mo masane jo se këtu të me falenderu Zotin pashu në xhenet Enver Hoxhën, e jav ka zhduk. Jo për fej. Po mu unë e kam intervista që këmo në Shqipni, s'ka jem, s'ka jem të panjafshëm. Krishterë, muslimanë ortodoks. Tha s'kesh mi buk me hongër, tha e na nisë më vra, është, është musliman, unë turk. Është krishterë italian, fashist. Është slav, unë grek, sërb. Edhe tha Enveri, ka dal, ka dal, ka dal, na i daloj. Në shpi tonë e falë luda, jashtë s'ki drejt hiq. E na për qami nuk kemi pasën. E kom pasu atë shqiptar katolik, po tamam si vllavin tem e kom pasë. Edhe mi knaqë me hajgare me.